autostradën Tiranë-Durrës, që patjetër është rrugë automobilistike më e ngarkuar në Shqipëri. Është bashkimi i 3 fazave, rreth 7 kilometra të kontraktuara në këtë rrugë. Këtu jemi në 3 kilometrat e para që fillojnë nga Casa Italia dhe përfundojnë pastaj në kilometrin e 6 te dalja për Nërinas. Është përfunduar, sot ne kemi të hapur, është shtuar 2 kursi të tjera, patjetër bëjmë një rritje kategorie në kategorinë A, por që ne kemi folur edhe për pjesën e korridoreve të gjelbërta dhe që ndoshta mund ta ulim pak shpejtësinë. Ndërkohë është e rëndësishme të theksojmë faktin që këtu është vetëm 2 fazat e para, ndërkohë ne jemi duke punuar dhe kemi të kontraktuar tashmë dhe një fazë të tretë, që fillon nga mbikalimi i Rinasit dhe shkon deri në mbikalimin e Laknasit. Aty ne do kemi dhe demontimin e mbikalimit të Rinasit, në cilën jemi duke për vetëm disa sistemime për disa kabina elektrike. Dhe hapi pak edhe pjesën e rrugës, sepse patjetër mbikalimi i Rinasit krijon një lloj hinke për kufizimin e automjeteve, është e kontraktuar, është për të demontuar, do kalojmë dhe do bëjmë dhe projekti parashikon edhe hyrjet dhe bërjet e rampave të reja në aeroportin e Rinasit. Kemë përkjadit Skarpada për minister dhe në së shpejti nisim zbatimin e kontrollit gjendërimi që të ndryshoj planin e rëndësishtë të komplet autostradës. Pasi parashikohet gjendërimi në mes, që do të jetë më shumë. Ndërkohë që nënësore dhe Skarpada që ju shikoni tashmë në të përgatitur për në timësi pa dhe pemë edhe shkolle këmësi shkurën për të bënë një jeshtë në të aksi që tashmë është da i gjërë 33 metrë. Ja 3%. Dhe duhet bjellë shkurën një tjetër. Patjetër. Skarpada tjetër, bëhet diçka some Do që në lejon të veri për të vjellë dhe jetë pjesë e projektin do të përkëtësorët në e gjithë. Ndërkohë ne kemi të parashikuar, në fakt e kemi të diskutuar për vitin 2027 vijimin e Tiranë-Durrësit, por ne edhe pas diskutimeve që kemi bërë bashkë, do të afrojmë në 2006 në atë procedurë, në mënyrë që me njëherë të vijojmë mas kilometrit të 7 ku ndërprehemi me fazat e pranishme kontraktore për të vijuar me kilometrat pasues. Sigurisht kjo është rrugë prioritare, sepse bën lidhjen në portin Durrësit me pjesën e Shqipërisë, por bën edhe shfryrjen e sharbullimit nga hyrja nga veriu për në Tiranë, sepse tashmë edhe me rrugën e përfunduar ne lidhemi nga aeroporti i Rinasit dhe me vijimin e saj edhe nga nyja e Kasharit. Patjetër, si shikohet, është në 4 kursi, sepse edhe lëndet asfaltike që janë bërë, që teknologjia e re e përdorur, që në fakt është për herë të parë në Shqipëri. Kërkimjes e përndryshimin e përgojës e polimer në asfaltit, për të rejtë aftësinë bajtëse, pashtu dhe jetë gjatësi, por edhe aftësinë të drenose, pa që në rastet të shira, është vetë tapeti që në segmentet të acarproja për ndrenimin drejt kanaleve që i shikoni të realizoja në anë të rrimit. Kjo për të shpangur që të problemin në raste veshësh. Ndërkohë jemi në fazë punimit dhe në fazën tërë, që sot e tha dhe ministri që përfshin në njën e Laknasit, mbikalimin e Rinasit dhe zgjerimin e nënkalimet perimet. Dhe në ditët në vijim, në mënyrë që sezoni veror ne do të gjejmë pak ndërhyrje apo punim në aksin rrugor, gjatë ditëve në vijim do të ndodhë një kufisim me të dy akrava, me kursinë e emergjencës dhe me kursinë e avashta të tretën në rend për energji, sepse do të krijohet kanali që është në trupin ekzistues të rrugës kryqëzore. Në rrugën kryqëzore, por ne vërtetoj devijimin e trafikut dhe për personat pa në formë. Se kjo është sezoni veror merret atë datë pas vëzhgimin në Po me këto procedojmë me këto të tjera dhe e koridorit të Po patjetër, ne kemi Kashar Lekaj, të cilën e kemi në fazë përfundimit të oponencës teknike dhe jemi në fazën përmbyllëse të dokumentacionit në mënyrë që në ana e kontraktorit të fillojnë. Të gjitha rrugët e tjera, tu lidhemi dhe me bypassin e Tiranës, e cila dhe ajo është Milot Baldreni është në fazat përministër, është në fazat përmbyllëse të procedurës. Unë mendoj që shumë shpejt, ndoshta për 2-3 javë, do kemi shpalljen e fituesit. I kemi dhënë përparësi, ajo është një rrugë që bën edhe shfryrjen e qyteteve të veriut, kryesisht Shkodrës dhe Lezhës, dhe është procedurë që ne e kemi me shumë prioritet. Mendojmë që jemi në rrugët finale, pra është duke u përmbyllur vlerësimi dhe do kemi një shpallje fituesi, besoj për
maksimumi 2 javë diçka tillë sepse jemi të gjithë në fazën përmbysese. Ajo në sidomos gjatë sezonit veror krijon atë zhbllokimin e gjithë Bregdetit Adriatik, por edhe kryeqendrës së Shkodrës, së Lezhës dhe mendoj se jemi drejt fundit.